në mbështetje të të rinjve dhe nismave të tyre. Me këtë parim, Spitali Ditor Kate ka shtuar iniciativat e tij sociale duke u zjeruar në këtë drejtim, edhe jashtë kufive. Për herë të parë, një kompani shqiptare bëhet mbështetës i kryesor i takimit kulturor të rjetit të studentëve Erasmus, organizuar në Rom. Ky event është vlerësuar nga presidenti italian Mattarella me medaljen e përfaqësimit, ndërkohë që themeluesi i Kate, Dr. Skertilajt Faria, u shprej gatshëm për ta vijuar këtë bashkëpunim edhe në vitet e ardhshme. Për 3 ditë me radhë, të rinjtë e këtij rjeti të ardhur nga e gjithë bota u përfshin në një sër aktivitetesh, mes të cilave edhe vizitat në zonat më të rëndësishme kulturore dhe historike të qytetit. Pjesa aktiviteteve ka qenë edhe konferenca e të rinjve me përfaqësues të Parlamentit Evropian dhe prezencën e zvendës ministrit italian për arsimin dhe meritokracin. E gjithë bota po kalon një periudhë të pazakont në aspektin geopolitik që nuk do jetë thjesht për ne që ndoshta kemi bërë ndonjë gabim, dhe akoma më e vështirë për ju që do të duhet të rregulloni gabimet tona, ato që ka bërë Brezyn. Mund t'ju jap një këshill nëse mundem. Ndroni, ndroni gjithmonë, por mos ndaloni vetëm tek ëndra, sepse do të thotë që jeni duke fjetur. Ëndrën duhet ta përkëdhelni, duhet të ngriheni në këmbë dhe të punoni fort që ëndrat mos mbetet vetëm në sirtar. Pal kësaj ëndre, ju mund krijoni të ardhmen tuaj, të fëmijëve tanë, të Italisë, Evropës dhe të gjithë botës. Ky aktivitet kulmoi me paradën e flamujve nga gjithë vendet pjesëmarrëse përgjatë rrugëve kryesore të Romës, ndërkohë që për të nxitur krimin artistik nëpërmjet fotove, Kate ka iniciuar edhe konkursin që do të shpërblej me dhurata teknologjike të rinjtë pjesëmarrës. Kate është spitali më i madh ditor i kirurgjisë estetike në Europë dhe i vetmi i këtij lloji licencuar në vend.